Jemi në pjesën e tretë të Studio Live, jemi transmetimet e drejtë për drejta. Ndalemi tek ekonomia, do bëjmë disa skenar, do aludojmë për ekonominë e shtetit Bektashi gjithmonë nëse do të krijohet, nuk e di mende formën ligjore të tij, por aludojmë pak për ekonominë. Para se kaloj të ftuarit, shkurtimisht ndalemi te titullit. Pas një procesi të gjatë me zvarritje, gjykata apelit konfirmoi dënimin me një vit burgim për deputetin Ervin Saljani dhe sapo të lëshohet urdhi i ekzekutimit, do duhet të arrestohet dhe të mbyllet në qelizë. Edhe për dy të dënuarit e tjerë në çështjen Babale, gazetarin Oldashi dhe Alfred Alizotin, u la në fuqi shkalla e parë, por asnjëri nuk përfundon në qelizë. Një ditë të mirë për të vërtetën, e cilësoi kryeministri Rama dënimin me një vit burgim të Ervin Saljanit si të parin që merë burgim për kallëzim të rrem. Ndërkohë që PD-ja edhe partitë tjera të opozitës e konsideruan një sulm politik ndaj opozitarizmit. Qëndrimin e kryeministrit Rama për dënimin e Saljanit ke grupit të PD-s Gazmen Bardhi e cilësoi si një pafytyrësi dhe frikacaku që keq përdor gjykatat në dëm të opozitës. Rama i përgjigj ashpër duke i kujtuar se po pret hetimin e SPAK për çështjen e vllajit të tij, për të cilin Bardhi shpifi një lloj si sapo dënuar i Saljanit. Duke i referuar dosjes Partizani me 500 faqe, gazeta dhe Telegraf shkruan se Berisha shpenzoi 420.000 pound në betejën ligjore për të mos u shpallur non grata në Britaninë e Madhe. Kryetari i Bashkisë së New Yorkut Eric Adams është paditur për 5 akuza federale në lidhje me rishfet, mashtrim, konspiracion dhe kërkim të kontributeve në fushat nga shtetas të huaj. FBI-a i ka kontroluar banesën kreut të New Yorkut, i cili është i pari nga 110 kryebashkiakët e qytetit në histori në akuza penale. Ambasadori amerikan kritikoi Albin Kurtin për mos raakordimin ndërkombëtar, çka sjell pengimin e antarësimit të vendit të në BE dhe NATO. Për raport të vë analistët thonë se marrëdhëniet Kosovë-SBA janë në pikën më të ulët dhe fajin e ka Kurti. Astrid Hafizi, trajneri kombëtares, deklaron për raport të vë se akademitë e futbollit vendas po shkojnë drejt zhdukjes dhe një dorë të mirë po e jep vendimin që lejon më shumë se 7 të huaj për ekipet e Superligës, ndërsa nga sezoni që vjen, ky numër do të jetë pa limit me lojtarë të huaj që do luajnë në ekipet shqiptare, shka penalizon dhe akademit dhe lojtarë që prodhojnë nga akademit shqiptare.